Pepra e Mal Morinës me rastin e 35 vjetorit të rënjes heroike u përkujtua sot në Akademinë mbajtur në Pej, nën patronazhin e kryetarit të komunës Gazmend Muhaxhiri. Në 35 vjetorin e rënjes në Pej është përkujtuar veprimtari, studiuesi dhe adhetari i shquar Mal Morina. Në akademin përkujtimore të organizuar në patronatin e kryetarit të PES Gazmend Muhaxhiri, nga shoket dhe bashkëveprimtarit e ti, është vlerësuar lartë vepra dhe sakrifica e ti në shërbim të lirisë Kosovës. Mala është heroj im, jo vetëm për aktin e rënjes, po mbi të gjitha për mënyrën se si ka jetuar. Vitet që do të vinë, vetëm sot do të ndrisin dhe lartësojnë emrin e ti. Asnjëherë nuk nxori fjalë prej goje, dhe nuk u zbulua askush prej ti, dhe se cili e ka një pjesë të ti dhe të aktivitetet e tyre, përgjegjës të vijës së Jusuf Gërvallës, vijës djathtiste, nacional-demokrate, orientim të cilin e mbante me fanatizem pikrisht Mala. Gjaku i Mal Morinës sot para 35 viteve u bë bashkë me gjakun e Gjemail Blakaj, Metush Krasniqit, Drejep Malës, Nuhi Berishës, Vlëzër e Gërvalla, Katrizekës e të gjashëm si Fëmburgun, Qendrot Beogradit, me vonë të afrim zhvitisë dhe të fari fazliut. Mal Morina ishte ndërbashkëpuntorit më të besuar të familjes Gërvalla. Edhe në momentin kur u arrestua nga regjimi i Jugosllav në Sloveni, ai po ndihmonte bashkëshortën e Bardhosh Gërvallës për t'u larguar nga përndjekjet dhe përsekutimet e vazhdueshme nga organet e sigurimit serboslav.